Me mua studiu sa bësh bashkuar afrim krasnin gjenalism. Më broma, faleminderit. Më broma. Nuk e di nëse ndoqët edhe deklaratën, prononcimin e shkurtër intervistën të zotit Spahoj, cili tha që ky kuvend i arriti të paktën dy qëllimet kryesore të tij. Këndvështrimin tuaj analitik, si e pat kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike dhe në përfundim miratimin e statutit të ri aq shumë të kritikuar. Së pari është lajmi mirë që mblidhet dhe e gjithë fryma që u krijua sot në debatet që pati tregoi nevojën e madhe që ka PD-ja, nevojën etike që ka PD-ja për të mbledhur dhe për të diskutuar. Aty pa një njohuri të madhe për të folur dhe ka pasur një numër të madh individësh që kanë dashur të jenë aktiv dhe nuk kanë pasur mundësi për qenë. Së dyti, nëse qëllimi ka qenë për të miratuar ndryshime statutore, është qëndrimi, po themi, qëllimi minimal dhe kjo është teknikisht e arritur. Problemi i madh i partive tona nuk është thjesht natyra teknike e organizimit gjëra, po është fryma që e përcjell dhe mënyra se si ajo e zbaton ato lloj parime të cilat i ka miratuar. Partia Demokratike është një nga dy partitë më dha në Shqipëri dhe ka një përvojë të periudhës pozitive dhe periudhës negative. Personalisht, pash elemente sotëm të cilët nuk kishin arritur do të reflektonin gabimet e të kaluara për të arritur për të krijuar një imazh pozitiv për të dhe për sidomos për të ardhmen dhe për atë çfarë pretendohet thuhet ligjërimi politik. Dy tezat kryesore që përdoren. Teza është e hapur kushdo le të vi dhe e dyta që ne jemi tashmë funksionale për shkak se po bëjmë gjërat publike, nuk vlen një partisë politike, përsa ko nuk ka zgjedhje, nuk ka zgjedhje në gjitha nivellet, nuk ka rifreskim, nuk ka përgjegjësi. Nëse humb zgjedhjen në vitin 2013, vërtet dikush dha dorëheqje, por nuk dhan pjesa më e madhe stafit. Në 2017 askush nuk ka dhënë dorëheqje, në asnjë niveli. Çfarë do thotë kupola e sotme përpiqet që të thith prurjet e reja për duke qëndruar vetë në statu quo ku është dhe kjo është gjë e papranueshme, është kontrast midis asaj çfarë thuhet dhe asaj çfarë veprohet. Dhe së dyti sfida kryesore e PD-s është raporti i saj me shoqërinë, raporti i saj me shqiptarët. Raporti me numri është një numër i madh i qytetarëve shqiptarë të cilët janë pa kënaqur me qeverisjen, por që nuk janë afër opozitës, sepse nuk shohin shpresë dhe besim alternativ. Dhe kjo është detyra kryesore e një opozite, nuk është numëroj njerëz që i vinë oborrin e saj ose njerëz që delegatë që i vinë me listat përpunuara, por është detyra e saj për të bërë atraktive dhe për të bërë besueshme. Dhe ky element i mungon tërësisht opozitës. Dhe ka edhe një element i cili sot ishte dukshëm zhgënjës dhe kjo është një, po themi, një tregus se ku ndodhen partitë tona politike shqiptare, ndodhen me Partinë Socialiste në vitin 2016, ndodhen me PD-n sot. Kur individ liberal flasin dhe kritikojnë, dikush i fishllen nga salla dhe reagohet nga salla. Në një parti serioze, jo vetëm që këto nuk ndodhen, por në momentin që ndodhen, merren masa dhe kthehet normaliteti dhe individ tillë që shkerrin rregullat etike dhe nuk tregojnë minimum në kulturës politike, imagjino se çfarë janë gjendin të bëjnë nesër kur të kenë postë zyrtare, janë papranueshëm dhe si tillë edhe me rregullat e sotëm statutore të miratuara nuk kanë vend asall. Dhe ta interesant, në fakt zoti Krasniqi është folur shumë sa i përket dorëheqjes kryetarit të partisë në rast të humbjes së zgjedhjeve. Apo abuzohet paksa si shumë me këtë lloj qëndrimi pasi ne kemi parë që të paktën një force opozitare alternative për të pjekur dhe për të ardhur në pushtet i është dashur të paktën 8 vite. Ndoshta duket sikur është ruajtur kjo lloj tradite. Pra, persona në rastin konkret si zoti Basha me ambicie për të bërë kryeministër, të paktën do ta pengonte kjo lloj qëndrimi dhe kjo lloj qasje, pasi nuk do të ishte mjaftueshme që 4 vite të arrinte të konsolidonte një parti që për shumë vite ka qenë pronë thonjza dhe konsoliduar nga një faktor jo pak i rëndësishëm. Unë personalisht nuk e shoh problem nëse ne përcaktohen, në partitë përcaktohen me status nëse kryetari ja pas se po dërreqe. Po sepse kjo duket që po i ndan më shumë edhe nuk besoj. Është më shumë ajo që ka vëmendje mediatike sepse lidhet me individin. Thelbi i një partie është sensi i përgjegjësisë dhe sensi i masës. Mund të ndodhë që një parti nuk fiton asnjëherë zgjedhje, por për shkak aleanca mund vin pushtet dhe mund fitojë që fiton zgjedhje siç patën 5 vitin 2009 dhe nuk fitoi qeverisjen e vendit për shkak koalicioneve. Kështu që do duhet kishte një sens përgjegjësie dhe sensi i përgjegjësisë nuk bëhet me rregulla, bëhet me leadership, me vizion, me ndërgjegje, me sjellje leadershipi që i mungon dukshëm Partisë Demokratike. Pastaj nuk ka rëndësi të drejtën kush është kryetari i PD-s për sa kohë që ish drejtues i saj, dominoi jetën e politikës dhe vendimarrjen e kësaj partie. Unë do dëshiroja më shumë se sa gara për leadershipin qendror të shtrihen në garë horizontale, çdo strukturë në vend të zgjidhej me votim alternativ dhe me strukturë alternative. Kjo do ishte një hap i madh për demokracisë dhe nga ana tjetër do duhet të kishte mekanizma kontrolli, mekanizma që e marrin pushtetin nga individi dhe e kalojnë tek një numër më i madh individësh dhe kontrollojnë njëri tjetrin. Ky element i mungon tërë partive politike shqiptare. Dallimi është që PD-ja në vitet 90 i ka pasur këtë element, sot nuk i ka. Dhe nëse ka qenë partia e lirisë, demokracisë, e një mendimi tjetër etj etj, sot nuk është e tillë. Dhe prandaj kërkohen nga Partia Demokratike. Partia Socialiste arriti të ta bëjnë në kohën e KPD-s në vitet 2000
dhe ne pam që vitet e fundet ajo i dha fund kësaj lloj trashëgimi dhe sot është hyrë në parti One Man Show. E njëjta gjë po ndodhet në Partinë Demokratike. Ka një lloj, nuk e di, ndoshta mund ta quaj kontradikt zoti Krasniqi, sepse flitet që pjesa elita e vjetër politike dominon edhe aktualisht Partinë Demokratike, ndërkohë që flasim për disa personazhe të fortë politik të kësaj force politike, të cilat duan të rikthehen ose të paktën të kontribuojnë në Partinë Demokratike, por që parimisht quhen elitat vjetra politike. Pra ka një lloj kontrasti, ne i kemi dhe themi pse janë, ata që janë larguar themi pse nuk afrohen. Nuk është, unë personalisht nuk është qeshje në vajtje dhe ardhje, është qeshje standardesh. Një individ hynë një parti kur bashkon për programe dhe shem mundësi për karrierë, shem mundësi për të konkuruar, në moment që gara politike nuk ekziston, në moment që gjithë sistemi i promovimit individi, varet nga vullneti një individi, do thotë si ngritja, si rënja, varet nga vullneti individit, ai nuk është me parti dhe nuk i ngjason asnjëherë për atyre parime për cilat flitet. Ka një paradoks të madh në PD dhe unë kam thënë sot në një artikull, e dini kush është zgjidhja më ideale PD-s, të përjashtohet gjithë PD-ja. Çfarë do thotë? Nëse të gjithë individët e përjashtuar në vitin nga PD-ja janë bërë demokrat pas përjashtimit, kanë ngritur zërin pas përjashtimit. Dhe kjo do i bënte mirë kësaj partie. Nëse ne vazhdojmë me këtë mekanizëm, largot sa të cilët kanë përvojë politike dhe sill sa që nuk kanë përvojë politike të eksperimentojmë, ne përfundojmë te një paradoks i madh siç u pas sot, që emrat të cilat sot u sollën si modeli i qeverisë së ardhshme u kontestuan nga vetë auditori. Fjalimi i delegatit Kuksit ishte domethënës për dy nga figurat kryesore dominuese të Partisë Demokratike. Dhe është mendimi shumicës bazës që individ pas një lloj kontributi, pas një lidhje me identitetin, njerëz që nuk kanë lexuar librin në jetën e tyre, arrin të marrin poste të larta dhe bëhen deri ministra dhe drejtues të lartë një partie e cila ka pasur vlera të larta në kohën e krijimit të saj dhe ka qenë partia më, po themi, me numrin më të madh intelektualëve dhe rinis në vitet 90. Dhe ky është degradimi moral dhe i vlerave që kanë ndodhur. Degradim do të thotë. Nuk është vetë degradim, është rendje pasturmës. Ka dy lloj modelesh, ose do ndjekësh turmën do bësh turmë dhe PD-ja ka rënë viktimë e saj sepse ka dashur këtë gjë dhe sot pati element turmës, ose do duhet të tregoje dinitet dhe të rrezikoje shumë për të bërë një reformë madhe. Mund të humbasësh zgjedhjet, por nëse ti bën një reformë madhe, nëse hap partinë, nëse hap konkurrencën, nëse ndjek parime dhe krijon identitet, rrezikon zgjedhjet rradhës, por në aspekt na fatgjat i sjell dobi vendit, i sjell dobi vendës vetes dhe i sjell dobi dhe partisë politike. Pra zoti Krasniqi, në të gjithë analizat që ju bëni, thoni që më shumë është çështje dhe artikulim emrash edhe qendrimi i zotit Selami kur thotë është rikthim si 95-ën apo i zonjës Topalli që thotë nuk pati kohë më nevojshëm kuptimin ironik të fjalës dhe të pjesëmarrjes në Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike dhe zoti Patozi, i cili tha që ka firmosur sot me duart e saj humbjen. Mendoj që janë krejt përvoja të ndryshme dhe vizione të ndryshme. Nëse zoti Selami ishin në fushatë elektorale, ishin në fushatë dhe brenda partisë dhe paraqiti një vizion i cili u pranua dhe nga rivaliti, do duhet që dhe mbrojtja atyre ideve që i paraqiti aty, mendoj që janë pozitive dhe duhet ishin vlerë për Partinë Demokratike. Mënyra si reagoi sot turma, dhe turma e komanduar, turma e militantëve që dominonte partinë, tregon që kjo parti ka nevojë për kurse, për të mësuar, për të respektuar një tjetrin, quhen kurset e edukatës morale politike, për mësuar, për dëgjuar një tjetrin. Dhe kjo është thelbi i problemit në cilësinë e përfaqimit që ka PD-ja. Kurse individet e tjerë, secili prej tyre ka kënveshtrime dhe ka përvoja ndryshme në Partinë Demokratike. E gjithë kjo, pa u marrë me emra, nxjerr një mësim të madh. PD-ja ka nevojë të mbyll celularët, të mbyll kamerat televizive dhe të ulet mbledhje pas mbledhje për të diskutuar gjërat nëse vendos për të bërë alternativë për të drejtuar Shqipërinë. Nëse ajo vendos të mbajë një numër zyrtarësh me rrogë, dhe të mbaj një seli, dhe të mbaj kamera televizive, dhe të bëjmë mbledhje kur ata ta mendojnë të arsyeshme, është kështu dhe kjo është opozita më e mirë për një qeveri rivale politike. Për Shqipërinë, opozita do të duhet ishte krejt tjetër dhe PD-ja është larg asaj çfarë do të ishte. Ju jeni me atë që tha zoti Spau pak më parë që fraksionet opozitare brenda opozitës kanë interesa të caktuara politike për artikulimet e tyre? Kushdo ka interes në një parti politike dhe unë nuk besoj që përgjegjësia duhet kërkuar tek individët që kritikojnë dhe nuk dëgjohen. Mendoj që duhet kërkuar në radhë parë tek ata që paguajnë me taksat tona, të ata që kanë marrë siglin e PD-s nga një parti me 1 milion vota dhe kanë çuar në 3 herë më pak vota, dhe të ca individ të cilët janë tërësisht papranueshëm me standardet e demokracisë sot, qoftë për partnerët në kombëtar. Dhe kjo mendoj që duhet kërkuar midis vetë bashkëpunëtorëve të zotit Spau dhe ekipit të sotëm drejtues. Është një ekip i cili është konglomerat, është shumë pa identitet, është pas një CV dukshme politike,
një sistem merite, dhe që vetë në paraqitjen e publike nuk arrin dot të promovoj një vizion dhe një ekip për drejtuarën e armën. Nëse duan të ndryshojnë gjërat, mekanizmat janë, përvojat janë dhe vetë PD-ja ka informacionet për këtë sepse me partnerët e tyre, qoftë ndërkombëtarë, qoftë edhe brenda Partisë Popullore Europiane janë afruar të gjithë skenaret e mundshëm për të ndryshuar. Kongresi i sotëm, kuvendi i sotëm është vetëm një seancë nga disa seanca që duhet ndodhin. Seanca kryesore duhet jetë ditën që fillon zgjedhja në gjithë strukturën funksionale nga dega poshtë deri në nivelin e lartë. Dhe pas zgjedhjes ekipit të ri drejtues, atë mund flasim për një staf të ri, për një nisje të re dhe për një shans të ri të Partisë Demokratike. Sot, skena që ne pam sot nuk përbën asnjë nga këta tre elemente. Dhe a ishte kjo mosia e fundit për sepse në fakt ne mëshojm shumë, ndoshta bëjmë dhe gabim, por gjithsesi edhe në opinioni publik flitet shumë për të ashtu quajtur përçarje të Partisë Demokratike, sepse njerëzit u lidhën shumë me disa forca kryesore politike dhe ndoshta e shohin aty vetëm. Por a ishte ky shansi i fundit për të pasur një Parti Demokratike më të fortë të bashkuar? S'mund të ishte shansi i fundit dhe nuk ka shans fundit një sepse, parti. Po sepse edhe argumenti që po përdor zoti Basha pra ndjesa publike, pranimi i fajeve, i gabimeve që ka bërë ndryshimi në statut dhe thirrja për të bashkuar janë pothuajse të njëjta në çdo takim apo mbledhje të këtij niveli. Ka një këshill politik. Po. Nëse do të ofrosh një njerëz dhe nëse do të ofrosh një ekip dhe do të ndryshosh, nuk e bën të me kamerë televizive me fjalën paramilitantëve. Bëhet në forma të tjera dhe demokracia ka përcaktuar format të ndodh. Problemi i madh është që sot është diskutuar për statusin, i cili nuk është ka disa element pozitiv, por në tërsinë vet nuk ka ndonjë risi të madhe pozitive. Thelbi ka ngel vertikal dhe natyra vertikale është dëmtuese për një parti politike, sidomos Parti Konservatore. Problemi i madh është që ne kemi pas status përpara se respektu kur. Dhe askush s'ka garanci që kjo të respektohet, qoftë me të mia dhe të keqjat e veta. Kështu që nuk është thelbi ajo çfarë u miratua dhe u diskutua sot. Problemi i madh është se PD-ja ndodhet një dilemë dhe nuk e ka zgjedhur ende vetë rrugën që do marrë. Unë përsëris, mënyra se si organizua, domethënë nuk mund të thara se 7000 veta për diskutuar për statusin. Statusi zakonisht diskutohet një numër njerëzish që lexojnë dokumentin dhe që kanë mendime për dokumentin. Dhe numri i tyre është matet me gishat e dorës në një auditor tillë. Së dyti, nuk mund të promovosh dhe t'i besosh kongresin kryesor reformues siç u paraqit, ça individëve të cilët kanë kaluar nga zgjedhja në zgjedhje, po themi me rekorde negative dhe kanë humbur shumë në imazhin publik dhe janë bashfajtor të gjenis të kundodhët partia. Do duhet kishe një hapje krejt tjetër, do duhet kishe element krejt tjetër, dhe do duhet që në muajt e arshëm të filloj registrimi tërësor i antarëve. Po i marrë vetëm një pikë statusit, ka një pikë aty si pasilës, kur nuk paguen kohotat për një periudhë saktuar, humbet antarësin. Nëse marrim atë pikë, PD-ja ka 3 vite që deklaron 0 kohota, kështu që nuk ekziston si parti. Dhe njëra gjë ndodh për gjitha partitë politike. Problemi i madh është që kur ne flasim për PD-n, flasim sepse Shqipëria meriton një opozitë dhe ka nevojë për një opozitë, për shkak se palatjet e politike është mbi ngarkuar nga pushteti, është lodhur nuk po qeveris dhe do kalojë një numër të madh skandale siç ka filluar që nga shtatori i vitit kaluar, tetori i vitit kaluar me ministrin e brendshëm. Dhe në këto rrethana njerëzit kanë nevojë për shpresë dhe shpresat nuk vijnë kur nga qeveria, shpresat vijnë nga opozita. Nëse opozita është në gjendje ta bëjë gjë, nëse nuk është gjendje, dikush duhet të kuptojë kur është fundi i tij dhe kur është paafësia e tij dhe duhet të hap rrugën tjetër. Në fakt, edhe një detaj shumë interesant, zoti Krajsiqi, ka të bëjë me këto zërat kritik, si kur ka një dorë të mazhorancës, të paktën kërë deputeti i Partisë Demokratike, dhe tha vetëm pak qaste më parë në studio. E ndani këtë loj bindjeje? Në djenin time, vetëm një grup ka bashkëpunuar me mazhorancën, dhe ajo është grupi që votoi marrëveshjen në 17 maj dhe solli zotin Rama mandatin në pushtet. Çdo skenim tjetër është, një skenim tjetër është jo serios, është një profesional jo etik. Nuk mund të akuzosh kundërshtarët e tu, dikur janë pro-rus, sot janë pro-amerikan, sot i kemi pro-palestjetër dhe këtë, në absurditetet. Një parti serioze duhet heqdur nga gjerat tila, duhet tullin të avalin dhe duhet të diskutoj gjerat. Në momentin që hidhen tezat tila, aty ka marrë fond politika, shtyrë miting, dhe miting që dijen që janë dështuse për një parti politike. Ndërko, dhe për të ambyllur në 60 sekundat e fundit, shihni që do të ketë një lloj ndryshimit paktën nga dita e sotme dhe në vim, një qasje drejt Partisë Demokratike? Është detyruar për ndryshuar. Është detyruar. Problemi i madh është ditën që do vendos të votohej struktura të poshtë. Në momentin sepse çfarë ndodh është kaq e thjeshtë. Po. Të gjithë kryetarët që kanë humbur zgjedhjet e fundit vazhdojnë të jenë kryetar. Ekipi që ka humbur zgjedhjet vazhdon të jetë ekipi drejtues. Kështu që në automatikë njerëzit që janë përgjegjës nuk e shohin njëri tjetrin, kanë aleancën e atyre që kanë humbur. Dhe në të lloj rrethanash do duhet të bjerë kjo aleancë përmes zgjedhjeve në nivelet lokale në mënyrë që të vijë një frymë nga poshtë, e cila të reflektohet pastaj në strukturat e lartë. Nuk mund të fillojë ndryshimi nga lart, po duhet të fillojë nga poshtë. Ajo çfarë mund bëjnë ekipi i lart është të mos e trajtojnë partinë si pronë private dhe personale, madje edhe prona private ka një respekt kur e trajton.
por duhet minimalisht të hapet dhe të largoj të lloj thirrje patetike kundër rivalëve politik. Është pa shembull që ku një figurë e njohur politike, sepse ne po flasim, po ima rastin Selami. Po. Unë kam pyetur këtë ditë edhe individ të Partisë Demokratike, dhe ju kam pyetur çfarë keni, po themi, çfarë keni ndaj tij, dhe më kanë thënë këtë lloj shprehje. Jo, po dy tërë vërtet, edhe unë i kam pyetur, kush është problemi kryesor i partive, është korrupsioni. Keni akuza për korrupsion? Jo. Atëherë kur një parti ndaj historikut vet nuk ka akuza, duhet i konsideroj vlerë, dhe njëta gjë vlen për një numër të madh individësh, edhe nga ata që u larguan, edhe nga ata që janë larguar, dhe një numër i madh i cili nuk flet, por që është larguar nga oborri dhe nga zgjedhja e fundit tregoi që ishte 230.000 votues. Është qartë, zoti Krasniqi, faleminderit shumë për intervistën dhe pranimin tuaj studio. Faleminderit. Faleminderit.